15 minut. Jo. Mo bre, këti ongër, këti do me ongër, puat malli që shqipët. Më sa më falë me farë slavë, pronari vesh të më falë. Kuat malli, që ti që pa banë. As pa të marrin, ha? Ja dhe ja. Që e, shqiti që të farat e mija, bashkë me kikirikat e tu, kur të shqipsh, një që bapë komplet të japë. Ish më sa më falë slavë, pronari, më sa më falë heqë. Hajde fara kikirika, fara kikirika, fara kikirika, kikirika! Hajde fara kikirika, fara kikirika, fara kikirika, kikirika! Qa po bën kokoqe? Po ti shas fara tuja shantë! E pse pes gotë kikirika, pse pjetë për pasi kikirika? Fara kikirika po vëm dyja, se po ta lidhë shpull të rëtëlloj të rja shantë! Posi, na? Njërëse! A në këtë krizë, a në këtë papunësi? Falë shantë si të rejë këj fjallë. Ho! A, që to se në qëj, që to se qëj. O vlo, a bon be me marrë mu, se që një avdjet s'ko mangër kjo vlo, mi jem s'ka ka kitë që bapin, aman. Sa kjo që lip me arë një anë një orë mi qa do të rrushë? 500 euro dhe vlo? 500 euro. 500? Po s'ka këshëm bre djallë që shpëtoke. Sa që jakon të shëm? 5 euro, hajde, hajde shkojmë. 500 euro. Qushat, a iki, me atë shkëm të ajë, shtetri lezem që. Ja, Allah, këko që ajës ka hi alon fuqi, për uvë generali u punë. E të mare si urani shkëm në për Ungari, shantë si të këtë me të njafë shumë të shkëm vla, nuk së shakim asë. Se me këko që që u bu betar, që po anë kosh, be bëllë mirë kjo Kosovë, që a ki bre? Qish bre shantë që u bu, a i shkova, që ti si zëtë li i shkova, tha, kom nevoj me një urë drubit, së më tu thash 500 euro me vla, një urë. Bën pak ja pas këtë. Pra dhe, shko i murë këta tjetë që a lipi 5 euro shantë. Sa drejtë kjo shantë? Korupcion mërë. Korupcion i e fejlë, që ishtë ka morë, ty 500 euro ja ke rip, ka shku e ka morë ato 5 euro. Pa shantë, fminë, për të bëjë, pa i le mru policit, nuk e lo shantë. Kam jo dhollë, vla, jëllë të na evra, ardhë këtë, Ky pop Alberin. Alberin. Alberin e vrosh. Po po me këto Alberin. Feka. Ja pa feka, kodë ja pa feka, kodë feka se me bok se var Bekimi. Bekimi. Ku oni me Bekimi shat. Alla koko se Bekimi gjithkund është vetë aty ku duhet më kon sosh. Ku ku? Në Burg. Po bash bash ku se bjo. Hajde koko që bërtit, fara kikirika, hajde, fara kikirika, hajde. Hajde fara kikirika, fara kikirika. Pse hajde fara, ku i kikirika, hajde. Pazlo, hajde fara. Fara kikirika, nise. Hajde, fara kikirika. Qysh be, hajde, bedinere. Shtë po mërë dhe hajde. Po të niva. Hajde, fara kikirika, fara kikirika, hajde, fara kikirika, më ka të pjek, brashat. Hajde, fara kikirika, fara kikirika. Ikë njërë të ishën, ikë njërë, shpesonë më shëndi, shpesonë. Një marë se me ju shdruj purë, ju arrestoj tonë. Pritni. A, se i tonë me ime. Edhe, qka thaj? Qa i tha ti? Mas falj, mare me emna, se do me na marrë në qaf. Që viberi? Po t'ja përshë qa ka ndodhë ma që do një karë në kumbanën. Komandant, ej, nga këtu e këqyrën ti në synë.
me një far biberi po dojnë me shku në Macedoni. Jo, lokali në avni se kom dhonë për bërç. Me kem, hajlo, adjo, jo, të dhëmë të honda. Me kem, rritëm me thonë pak ma herë dola, se më kërë keqa të të shpia, dhe u sila pëtëla që krej, mra rruga që krej, e thash hajt po vise e vendosa. Jo, e vendosa, vendosa thash po vi për ti marë kartela, bile bile, po që ona po dalë pak në shopinje, se të rritën me thonë, po, ti jëtë për ti se dhe, se s'ki pas që shme dit, njerës që ka njës për menu që nga karon neve, rejtingo. Bile bile, mura dhe festin me veti, veç thash ti plasi. Da, hë? Jo, jo. Ja, po, po. Komandant, ja nisën do pëngjesën për gjem, po getë më ka zbulu pozicionin. Over. De, jo, po, po, se drejten me thonë valla bikim, ma shumë e kom për ty, adin se për veti as që ma njim, po, abdin ti di qushushje, si bas, adin, si taman një bas, adin, e tashti mu po më vjen i nati, mu që me thonë halku, nipit, jo, një me ti s'ka keni vinipit. Jo, se mu pas ka në arhani. O, qam pas ka marrë mali për arhani në bekim. A një avnija përprindi vogël. Nejse, mëse mandro teme në bekim. Hajti ma shpici për duke dorë që pinjami kartelat. Unë ja thej, dhëmë, t'ja thej. Bekim! Qka e ka do për sarok? Kartela do për kem. Qa e ka po këtu vëta? Qa o për kem do vësore në që shifi me am një. Vësore? Kënë sorat? Që tu kënë vëllaj, që tu po u tremen si të ponë ty ikën. Po, a? Po fullet me sen? Paj, fjallë bëkim, fjallë! Fjallë, po për fjallë po t'paguj, në. Për shka po t'paguj? Valaj, edhe me para bozërë bëkim. Ja, o bo konkurencë e madhe për shpijuna. E tëc, ma thë. E gjoj, e gjoj. Ha, pre salon, qka? Kartela të bëkim. Merë. Hajdec, njësu. Të dënë caro, ndam këmët. E, djallo, pa ati këtu, pa. Urno, bikim. Ngo, blokoj ato kartela, se më pshin ajo. Merë i 120 euro, edhe bënik ato pagesa që të merë ajo. Hethash. Edhe hej. Pa e këtu. Urno, bikim. A këtë mjeku? Po. Qika djallë? Djallë, bikim. Që qik? Djallë, bikim. Djallë, na, pa. Djallë? Djallë. Merë mare 500. Ik! Falimderit, o, bikim! A u kry puna, o, minister? Që qkeme të fekua? Që ju shako me të? Ne po mu marrë vesh, që unë jam dëshmitarin brojt, unë... E di, që shkon ftyra, po... Po që ftyra, kuj bjani i për ftyra, lejle? Më shko koka? Që më paska marrë mali për kokën? Masë më brengo se o fekua ka menduar për gjyqi, për gjitha ka menduar. Do të ndrojnë identitetin. Do t'i ngjesh të fytyrën kanë më ndrua? Ja, për fytyrë s'ka nevojë e i bukur, e i pashëm. Ja, i hjeshëm e mëne, i hjeshëm jem. Si unë i kesh më zëm poftë. Si lëkom? Që ta vesh i kësha në rupa, ki kësha palupa? Jeshët, a ma zvejt mendjen edhe për atë kanë menduar. Ti palosin, ti bëjnë... E, ka zëm ministrë a ma bojnë zonin si robot ashtu? Robot? Si nuk... Kuptoj si robot. Po dhe ashtu në gjykata, di kur t'flasun e kur thonë bekimi ka bërë kështë, bekimi ka bërë ashtu. O, në, të gjitha më përshifë si më kam bërë mua, ashtë e lëkur më kam bërë më feko. Ja, Allah, si Kim Kardashian t'kam bërë minister. Buvër ashtë e di. O, plaku, më su prengo se plaku. Ma, më su pësuj, plaku! O, në regu, do goce. E, mirë. Edhe la mua, po t'ishte gjathë, një i do t've pronte, besat. Jo, da, la mua pa 3.000 euro as krytë se kishë këthuj, pa e keni gjetë jo që të fekën, jurist, intelektual, njëri që do me kontribu, patriot në kohë poqeje, se kalzom letrat e lokalit a mi krytë. Po edhe për atë kanë menduar edhe kemi bërë lege arde, mendoje, kemi bërë që lokali takon ty prej kohës turku, te kemi bërë me emrin tëndë, ha? Qysh, kohës turku, po në s'ka me dzikstuat e ero ministrë. O, metaforë e gjyqit është kjo, ha? O, lej metaforat, ministrë, se me bo më këthyër honi e pat puna lokalit.
Shiko, Feko, pëndale më në këtu, të kesin kam një pun këtu, e shifëm i punën e deklaratës, me ndoje t'lutëm. Punë e deklaratës, ja pëtë me më shantazhu mua? Pasha, zotën, qëta shkojtë e komuna dhe dalë konferencë për shtypë, këtë vijut qesë? Me ndoje punën e deklaratës, doje regulonë ministri këtë punë, më se këtë dërtë. U pafshim ti, Feko. E, Feko, si t'ja bëjmë për deklaratën? Shkruje ti ministrë tani unë e lezaj. Ama do ma në shkrua se zbën, ha? Po, anë bre ministrë zbën e dim që zbën, po jetë më shenë ma derë në Allah i lezën për ndërë në policia. Po, jo, jam këtu unë, mas... Hajt, ti jetë! U pafshim, Feko, mos haro deklaratën, ha? Po, jetë, bre! Puna budalës, menan që buna unë e dëshmitar kundër shqiptarit. Pa mi dhon 200 euro, asë shosë, asë kohë. Unë gati, ta shmi këta policia ungareze me marrën pyke. Rruj, rruj, mos ka bo me kalcuve që e pre Kosove. Apo ka nimete, bo më horë, nashko ftyra. Thonë halë, kur nipat e nipit, i ke pre Kosove. Po, mala, edhe në kthejnë rëkatel të portë, pravon. Shumë mirë ka nimet. Te poshti bje në hartë shumë mirë për njëshë geografinë. Urime ka nimete, shumë urime. Po, aj fikrimi, fekalja, ferdeuzi, aj katastrofa e zotit që na tha që kufit jo në qelë, plus ju presin me keksa edhe me ka 10.000 euro kesh, 10.000 euro në hamam. Po dhe po, po se une ju thësha më se ngoni fekon se ju ranë? Jo, se feka nuk ranë, është nipi. E, moj ka nimete, gjithë mu ka thonë. Prej Skenderit, derbeteri. Po, babash. Ka na hini kjo Skender tash, asa është fikrimi i Lamita? Lamit, është për magarë. Rahmet, shpirti i postë. Po nuk i vjen as dejtë e thoni. Ja, dhe jo. Kjo si duket, ju ka ka dojve dvetë. Po, adi, qashtosh, di qa uni. Pa kërë biber mja qitë qësaj, me qitë më fërtere vëzh një dy herë, me kapë me njërë, me reshkë, me asim, me dy kafshore, e kapi e hajë që më të rinë, edhe qatë telefon aty. Erdë buka. Fetaj. Fetaj! A tri ndri me pimon për e dretë! E gjisen! Quiet, please. Spostata! Feta! Më si dhe gore feta por zote! E gishen! Silence! Që e ci bre po thotas ju ka dojnë silent në telefon kura që e ci! Mas pare pare kamar! E dijone hungaresht! E kom su unë e gjuhë hungaresht kërë e më konë ushtar, vojvodin! Po kë, po më doko si më sve konë fetaj! A krytja pas ka këpu fetajt? Kosh! Këja ka këput kryt fetahu ta! Njera unë haku go! Metafor, bre, gani metafor! A kur ta këshësh një meja pas ka këput kryt, a? A ta shan metafora për një me! Nikur, hajgjë Syria! When did you leave Syria? E, atin qësh, lem një të folje, unë e se e maj mëshmi. Mister Fetakar. Unë e u këtu mas intelektuali. O, bagar, unë e ju më femën edhe mu i mu doke dhe mi. E gjisen! Silence, please. Mister, I come here from here, Syria. My sin, son, Orhan. Orhan is hungry. Është bo ashtel kura, ha? I can eat you. Është ate filesi gjed. Is this your wife? Yes, po, po. Gajam është jo. Oh, më ngarë, këtë po djenë marë për lydës. Fa, nga një vete, po, situata për lypë që ashtu. A po shë që ti nga gullë sytë. Na nuk lejojmë që hungarest më në nga smu motrat tona shqiptare. Valla, le ti nga smuajnë ku me pas dadat në falkë. O feta, o qërkuz. A për të bësh, unë ka rezi unë për të kiva nuk kesh vjesë. Po fetoj mërë, heke mërë, këtë kam për të kumë, heke, që është fetoj mërë, qërë mirë. Po, e ka që Kosova për mi këthyre fuqat e Kosovës në poshtë
kufetin hart pak ma heret. Edhe mire kanë. Mire kanë Ganimet. Se që 5 vjet shtet me njerë me lonë Kosovën, milion ato brishe luave e së gjera tjera. Këthe huni! Këta, loqken, e një misë të transle. O, di që për bukë. Që e duf që shpëm dridhen. Këta, loqka, je. Bab, ama ne të flamurin. Mëse le jo me ranë dur të nga resve. Please, wait here. Mos bëj del për flamur djali jem. Mos u lej. Burgu për buras. Gjerimite. A ishtë kërë vetohë, a nuk e vetohë, mos po di. Vallaj, jafni, së ti patë si të vetohë, utë vishë, mos qeshin këto gojën e patë ma tjeshë. Dhe më që shkëpër në ban, dhe më ban. Dhe nësë pëthët që unë pëthëm që ban, ban. Shkëmën ban, edhe nësë të. Zotë ja e rëbëm si ku shëkam do këtë shkë. Naimi, ajë të vëmë lanë. Zoj, pse po merë qka të shumë sene për fëmi. Kur terminin e kje dhe 5 muj, 3 dit, 22 ore, 40 cent. Se, që kjo është pune jemja, edhe arpës përshë qëfar krizë të ardha, në momentalisht jemi në një periudhë të post-krizës, mirë po shikuar propa në kohë në vitit 1952, rëshon që frekuenca e krizës financiare dhe recensioni janë mjaft të larta. Në mesatarisht e kriza ndodhë gjë 58 muaj, gjithë ke bazuar në të dhënat e Birosë Internacionale të Kërkimeve Ekonomike Amerikane, dhe me fjalë të tjera mesatarisht, krizën arshme duat ta presim në shtator të vitit 2016 që do të përfundoj në janar të vitit 2017. A e ki qartë, si? Pak. Une, heq, më që shtë të në radio. Ban, ban, dhe nësë zdam, ban. Zoj, Zoj. Ha, bre. E pse po merë kësene për qika, kur ti e ki djall, mjeku t'ka thonë që e ki djall. Mjeku, na falë në shoqe, mjeku, mu në të vishmi këshyrë punë të beta dhe musme mu përzi mu në qështje intime, familjare dhe personale. Se mbe nja, ja, ja, ndërsej bekimin. Që? Munët mjeku, mjeku me pas parashikime ma mirë për trupin tem edhe për evladin tem e planifikimet e mija. Që, qike kom, se unë po du me pas qike. Një djallë e kom, shqiponjën e mamit ja hanë mami krytë e madhë. Ta shpo du qike dhe pik. Gjanar, qik, pik. Sa mirë, edhe kjo punja mamit. Shqipo edhe ngom që po të thamë. Mosu më thuj mo zoj. Nëse bashkë atin do në mu drejtu me respekt e personalitetit im të lartë, thujem zënjush. Okej, zënjush. Qasht. Qysh për doket? Kush? Fustani dhe? I koq. Ah, bravo, festin, gjyre si a pikase! Ta shkallëzëm edhe si estetikisht e kështë qysh për doket, apo pëlqen? Pak i vogël. Po se kom për veti, bre, po për punjen e kom për qike kom, far debilizi. Haj, zotë, zotë, nuk më një duru njëra në kakasit. E, zonjush. Ha? Pse po më thu festim? Pse festim me kjem, një në qysh me po? E gëzën e kom e mënë. E gëzën, anë ide, mirë, me këqyrë në tash munon me logikë, e gëzën, festan, i bjen nisaj është ajo, e gëzën, festan, nisaj është, me më, që. Festi, lirë ma popullë. Shtu jo veç pak, veç pak, veç pak, veç pak, veç pak, veç pak, po po dhe na po presim, edhe na po, edhe na i na të pritë rëmë. Që zoja një erë? Dhe dhe nga po kresa me emë, do. Keshni? Majt ato. Së pëpunon kartela. Se së ka pe pra tjetërën provaj rrëfsh 15 i kiqë aty. Të gjitha janë blokuara. Qysh më në të blokuara? Qa të thonë, qa me botash? Se paguje cash. Cash, e ke festi paguja cash edhe cashi. Veç pak. Ama nuk doli 20 euro. Qa me botash? Ose këthej mollën ose cash. Fre që tu! Bekim! Qysh kusha gryja jo të saronda? Personaliteti im është në degradimet të skajshme në pikpytje!
Sa që një fort, kërë një fort, fërë që kërë kaj fort. Jo, be koko që që veritar dhe asë përshëja. A një lëdhë djenë? Bëllë, valoj. Jo, valoj, të lëdhë s'pon dhjë një heqë. Të ju be, rruje për aty se këtë një lukjerin. Edhe gumat me kuka kërë një këmë dhjë. Rrujo, sa dojë. O, fika. Fika. Ik, rruju, rruju! Edhe me se një, ik! O, Fink, mu pas kanë shorru syt me t'po, a? A e lodhë, Fink, a e mirë? Që i duhet i këte? I shvallojnë, Fink, kusht do dola vesh pak kështu atëm për rekreacion, sa një pedat, poshtë e nalë, atëm. A e lodhë të jo, Fink? Ja, ja. Jo, dhe. Mos më përqëra vartes, ma e vetën. A ti sa njeri ka me të shyrë? Do valla drej, mire ki, mire ki du të përbajt pak ma krenu krenar du të beko njeri fjek, mire ki. Që, krenar jep. A mali e të punua? A jo, jo më fara mali, ja bra dola veç kështu fjek me ik pak mërzin, se ohu, ohu. Palaj me fjek më s'më trejt që tre dit që kina bushin nuk ka shti i sen n'guj, as që bap as kushe s'ma ka kakit dhomit që bapin bile. Bile aldër për mështirën fjek, për mdel që bapin taman të me kafshu, rap një anë gjithë e shmik, rak edhe m'kesht që bapin që ati. Hej, ljub, hej, ljub. Arina. Kera. Hip. Am të me fjek një minut. Hajt. Hajt. Qa, që fjek, ha? Kumua. Që, më rej kërë po tal kumua, që Shika, puqka! Që po pëti këto? Dhe ty t'ka rrë kriza? Fik, s'to tapeta të forta i paske qitë, a? Me shku me kera, a? Me s'pa shka dronë pa me ftyrë s'pa shkan. Po kush për vetë ftyrën e ka puqku, ne pës bën vetë tjetër së ngrohi, se po kuhna! Fik, a na vojnë për një gjiro me koli tri? Hajde, fdi! Jo, jo, e, ka dole! Nge pe kip një se sa ku blok tjeri. Ka lifti anë e ja? Ka lifti. Ka hymi anë rota. Fik, se shkaj kjo. Ty, që qëfa gjendje po më mërë mua, po më shë, të bardh, maj bardh se tomli. E, që shtu du me më këthy, do me thonë në 20 euro e kom uren, nërë 20 euro nuk të apreku. Po? Po. Dhe kadal, kadal, kadal. Nësi më shë, mobre, se ka vend edhe për negociata, na mujna me zbunt pak. A dhe nëse të ke funit i loj ma vojt. Ka hymja në rapa, ha? Në rapa, e. Me kam zun që kena bare, bare, bare. Kena shumë bare, bare, bare. Qa ki që pokon i lëp? Bekoj të fekt më të regjën a ordu në shantë. Ja, shantë, ja, shantë, bëllë të regjët mirë, që ja të eshat barë të vura. Me rëndi fasulleshtu se po ma përshirëm kjerin. A ma dhe mu një se më së të përshirëm. Qo po fit? Qo po fit? Kishë në radi kujtë vabari. A ja, bërë ule u shlirova. A. Okej. Ha, a i kryve, a i ndrejshë krejt, bëjlerën më ndrejshë se pa bëjlerën e smuj. Me uje me krejt. Ujën e krejt, po, e bravo, falminerës shumë. Numrin për tjetër herë e di? 78-78-78. Krejt operator, super, falminerës shumë, hajde ditën e mirë. Hajde ma shpejt, atë jemë. Hajde. Hajde se trauma këtu, fir. Shumë trauma! Po vilo shumë! Lej, po koqë, lej! Qëto, ha? Qëto, lej! Shumë vilo, po këpotëm! Qëtë durzat? Ku kafeni ja, fik, qa kjo kafeni këtu? Ja, përshet që shma kalon! Orhon i gonja avnija jën shku jasht, i përzdiva mere për gjatë siri se i qita jasht, vëllaj bësh dim, fit jën koni pështuva. Po, po, ku jën senet, ku është shonku, ku është ajetera, që të shënë gjishtat? Senet jo ku marë për bërës. Senet ku jën? Senet jo ku marë atyne, tani une i ku më dhonë për bërës. Aha, ta shlëkollet, ha?
Lëko, lëko një bekimit, bekimi ja pas dhonë njonit për bërgj, tani unë jam mora ati për bërgj. Aha, për bërgj, shtu, qa me bu tash na për bërgj? Jo, këtu ku vëtan golli. Zagal, që më rrës këtu? Pa, unës jam feng. Që pa, unës alja pa janë ishë me punua, lejle. Kërë më rrë drejtate punëtorit feng, drejtat punëtorit me ongër do. Që më rrë shfar drejtat punëtorit, më ka unë në komodit këtu, ik? Ik, se ta kom natën mi pushu eshna. Komodita natën. Që e djenë? A përshin një venit? Po, veni, jo. Tash, një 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 këtu. Sada tam? Elementet. Qa asistit, qa asistit. Qështu? Qa mamu, qa mamu. Dorëzat i kini, edhe e pastroni mirë. Se ma vun vjen një dizajner e kom me bu një projektu. E kom përësit apo stafat. Edhe mos të gjonë kështu se të një thot njipi njipi së të ko pedant. Ja, pa, e thojnë, ma... Në shkosh që që ka njës, po të qërën nja 2-4 për pjetë. Vap! E po t'ja fus një penthouse, thik për pjetë. Tak! A ti e nalë? Nalë, po te, edhe më safra Gjimizit. Gjimizit se ko qef, a, ko qef, lomi, më shliru i eshna të në to. E Allah, lomi e ka gjujt lukën të ava. Më ka gjujt? Ka ndru jetë. Qyra? Ma në fona. A, e ka ndru jetën? E pas ka mona jetë tre, kështu me në gjatë tri e ka ndrua, po? Jo, jo, e ka ndru me dhe. Me dhe, lomi. Me dhe. Zotë ju lashë, nashë mësë mërzit. Zotë ju lashë, nashë mësë mërzit. Hajde më, shala, gjëna. O mërzit, a ila kanë keqa. Pajra Allah, ju mërzit të mbëllë, pa që kanë me bëllë. Zotë ju lashë, nashë mësë mërzit. Meren, shqyqës ju akonë. Shqyqë njërës në kalonë keq. Tritë unë jemë, do burgjën e i kalonë, do të nemë në po. Pa që kanë me bëllë, se cili i lërë në të tretë. Ju e falë njërës, ju lumë që në komë që kemi njërës. Që ka thonë e fjolla që i ka bo vakina i se lëmet ma mirë mësë më kalëzëhesh. Ty tro me në kalëzëhesh. Pa në të farëve në kalëzëhesh. Po, Allah, në dhe juve, zotë ju dashë nërse dhe jekin i dashë. Po, shumë, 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 Kujlam ku, co? Izen! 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 Mosë më mërzit një? Ja, ja, ja. Shë vele dhe kujlam, mësë pa të gjenë anë. Mosë më mërzit. Ej, o tje! Hëtë më mërë anë, anë, jetë! Gëtë fini më rëna! Me pina i sa va? Në pas ka habit që ajo e pomë. Qëre? Këtë dhe pomë. Jame. Jo, jo. Salo? Jo. Jo të fikë. Ty pëtë bënë. Në më në telefonat? Ty pëtë bënë. Dhe të bëhë fitë. Alo. 1-2-7-4. 4-4. Yes, I come immediately. Kiss. Vjerë. Po të fengë? Une ika, ju merë një shtu, po, e pastroni mirë, po, po, se tani mundet me orë dikush edhe... Me thonë një patë e një pëtë se s'ka kam petan. Po, po. O më rëndesh? U kuptum, kejtë. Ashtë e kjartë? E kjartë. A ki qartë? U qartë, kejtë o qartë. E, u qëmë pas ka marë mali mi u po me fshisa ndurë, si dada, ha? Pani. Paj, që i ma vërë? Tëm, tëm, tëm. Aj, pe. Aj, pe, qka? Ase pe, ha? 1-4-7-7-4. I kam shumë, i ka fort kjo shantë. Po, dhe më funë bërë i diska. Jo, kes, kes, e niva. Jo, jo, kes, kes. E karaf, ki karaf fort i ka shantë. Ku, ma, s'ka renjesh. Ko, bilbilash. Jo. Qarataj. Qarataj. Qarataj, qa thabe me bu. Ua, po, arës t'na edhe, ha? Ku, ku, ua, pe, ha? Pe, ko? Ku? Leta shantë. E qa thabe me bu? Lëkori, dhe fatë, e di une e di që ta është të kalëzëj. Po, dhe, po, që ta është më kalëzën se ti thaja qartë, e kom qa tha me bu. Lëkori, dhe tha mirë me regullu shantë, që go i bën, mund është me marë me dasht e i bën skia. Së në qukër është në kam po, dhe me dasht, po ti mëse bën, së në qukër të ja grinë qëto, ja e këto grafat e fabrikës. Grafat? Grafat, në fatë, fatë. Go i bës, ha? Go i bës. Që është ashtë unë e regulloj këtë. Unë në reqë. Hoppa! Uuuu! Qo bu në koqë?
Mëral men. Kutra? Në men, qëto? Shoma? Qa, ju më bërë kështu mëral men, jo, po si li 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 si zile mërana. Që mëral men, ideja. Ha, qka? I shala shans, po thëm nuk e bën kyk si qajtore këta. Urani, mu pas ka qërru, si të ketë me pa urani. Reke, gjithë kakni. Ty? Shans? Jo, la peqi, du më pshilë që kjo kafeni, mos se kom pasë, më ka ron men për të bile. Qa me të ron men për të me, qa, një njëri sa dhe të njërët. Për balena, bjen men. Hajdive, ha? Hajdive! Lami! Ku më e gjami? O cu me derdhë uj! A ka shashtre lokali mi borë rasht më mësëm shashtres? Bir! Uaj! Natu dërsh me mi pa qese. Shanse gjitha fatin e jetës. Se ku t'ki shupti? Qere për balë kam. Jo, unë e gjitha fatin e jetës teme. Ku mëre? Qa jo dhe? Qa ke jeme se i poje po? I poje po? Një dita. Unë jam Labinoti, jam artisti lirë. Ish bin Naim, unë jam sportisti shtrejt. Qta shto ma kanë bo transferin? Në zeta po? Unë jam Fiona, fotografe Gjirafa.com. Gjirafa.com, e ka fotografe kavshve. Fiona, Fifi, a mu i me thirë Fifi? Fifi, Fifi, na e kena pas këtu shotën, shotën e kena pas, po desht me shtektua, e shkojnë, se i shën ato tash, kur është ftoft këtu, atje në zetë buhet. E kena ka pas edhe balinën, balina shkojnë në Ungaria, ja, e okone ujnave tom le shumë e mirë. Ka pas me ajsh, so, e shikë ojnë. E po, majmunin e kem halo këtu, majmuni halo po gjinët, më nësh me fotografu majmunin, më nështat gjinët, që veç majmunin, më nësh me morë. Majmunin? Unë jam Labinoti, jam artist kontemporan. Me bazë komoran. Unë jam ishbe Naim, unë jam do me thonë bash, vendës, tash. Jo vendës, po din ofer vendit që thujnë tash. Që pë thëm, pë du me thonë. Tash, bash, vendas ju, po ofer vendit du me thonë. Që shënë jo, ajni mirë. Mirë, falimin dirat. Kur ti kryni që atu muhabite, që mundën ti kush me ardhë me mdi muhë që tu se ma rova? Edhe një loqë. Që të tale ma mu? Jo, që tale ma mu. Kukoqe, jo, që tale ma mu. Djeshtë e ti me gjirafën, Rikam? Djeshtë e po ndrova meni, shalë që të tale ma mu? Në edhe ti gjirafën tash. Nuk pëdu, një gjirafën pëdu që ta shalë se ndrova meni, se ku mitë se e balena mes dy sonave. Ku mërë balena mes sonave? Që ku ka që kjo shalë? Lema që të më bre. Ku? Kukoqe, ti atrove gjirafës, unë i pjatroj kësoj. Tung? Tung-tung. Unë jam Diana, interior designere, po mje mirë. Tung-tung, unë ishbë Naim, jam eksterior Milker. Jam Labinoti, jam kontemporan, jam me bazën komaran janë këta. Mirë shumë, unë jam Diana, kjo është Fiona, fotografe. Cili për juve një fejka më falë? Une. O, jam une fejka. Une kesh. Une jam fejka. Jo, fejka, pranari lokalit. Une, na i bjen më kontë, na të dytë se feka faktikisht, është firma koka feka, fika, SHPK, e na jem pronar të firmës, Labinoti edhe Naimi, pronar të firmës feka SHPK, pikëm. Milkere, po. Edhe Labinoti prej Komorani. Kontemporan. Na jem, a edhe në që na jem? Na jem, po, edhe jemi investitor të huj, ke marrë këtu. Jemi investitor të huj edhe ke marrë këtu, jemi me këtë firma jonë, do me thonë feka, është fantastishe
ekonomisht fek, fek, Kosova, Amerika, Amerika feka. Fantastisht ekonomisht Kosova, Amerika, feka. Feka. Pi bjen që jeni kompani Gjermane, apo? Po, ma shumë më të qanë. Okej, mirë shumë. Unë kom ardhë mi ju prezentu projekte. Edhe i kom skicat me veti edhe me ndova mi ju prezentu edhe mi diskutu. Ja, ja, kem zyre të ja. Po, mërë, kem zyre. Na, do t'i diskutojmë ato skicat, por ne përshkojmë në zyren time aty, t'i diskutojmë. Ndërsa, ju i shkoni në atë zyren tjetër që është aty afër. Në është edhe Madrid, këtë. Orda, orda. Ti do me thonë, me siguri këto skica tua e ke para po dhe edhe penthouse-in për mu se unë e pa penthouse nuk më i metu. Penthouse? Ja, valla, pent, kësi si krejt, ja, mu pent ma bën, penthouse. Okej, okay, po kom menu që jeni veç një pronor, jo dë, kështu që po u deshka dë penthouse-a. A, ja, për laminuatin, a, ja, ja, s'ko nevoj, atin janë një kolips, o mos me rrë kshio i mjapton. Kur, do një zyre, t'luft, na dhe i diskutujmë gjonë. Shkojmë dhe na. Ku? Atje, të zyret e reja. Oh, me po, t'i kush, bre? Tu keni shumë ngritu në kështu, keni studiu t'i kam, me siguri keni bo studime. Po, kam studiu në Univerzon, edhe ma së ne kum shku transfer në Angli. Ah, futbol, dhe më futbolier e. Po, për Manchesterin bluem. Futbol bluem, a? Po, asë në kipo, a? Jo, ku që është gjemri? Po, fakultet. A, fakultet? Kum studiu në Univerzon, ma së ne jem shku në një vjetë. A, transfer me shkull, ke e di, po. Urdo këtë janë zyrës tona, urdo për para. Ja, pa, këmuj, po. Që tu sension të të po dëshimt, që tu njëllë ti koka, që tu e një kalash, po këtu e i ka posë gjithë. Sen ti dhe s'ko, këtë është në regullë. Korqa! Jo, pa sinqeresht, badi badi hava jëmë kam unë, nëse kur, kur, ama kur njëtën time, nuk jëmë një ma e, ma e, festi që shka e fjolla bre? Qka? Korqa! Ma e për sosën një qushë dhe kemë, bashkë për sosën, a? Personalitit jem këtu pëtu degradime të skajshme? Hej, para me në jeti, qohet një punëtore e fjesë super minimarketit, me orde dhe mi thoni personalitetit e lorë që une, dhe ju drejtu me fjallet, pare qiko! Hej, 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 ki vrejtje! Edhe që të momente, është këmë mafi për ju, dhe e le këmë qunë nga dalë, edhe këmë thonë me dhe të si me personale, thash, ka dalë i sarantë, të në këto momente do është më bo vipe, edhe jo vishë vipe të sito! Po, vipe në kuptimin e plot të fjales, edhe në qatë momente vendosa, jo për balke e vendosa, thash, sarantë, ti do është me qilë një, një, festi që shke kjo fjallë atjetër? Një... Sportal, ha? Sportal. Pa të që thashu në sportal, edhe tash pa të qeni dhe sportale. Ja po, pa të qeni që shke ideja bre mi bo? Mi bo, sarozi, krejt për. Ha, edhe, jori me se së mërriva me t'kallëzu, po jo s'pa takur me t'kallëzu, si që ashtë sajeri sajeri me t'kallëzu, ti se dhe, po s'ki pas qysh me dit, e vendosa, tash pa të qeni qëto, adin qëto kejt farë sportale, edhe në qatë moment, jëmë konsultu me vetë vetën ti me personale dhe i kumë thonë vetës tem, tash... Balsaron! Po, bashkë që shtë i kumë thonë vetës, Balsaron, da përshë që shetë din që shumë një, zoti hajre bovë si kushje kam dokën, edhe nese, edhe në qatë moment dhe me konsulta me vetën ti me personale, dhe që kumë thonë vetës, është Balsaron, balë ma me votës ti, është koha që ta marrë veshë gjithë bota, o Balsaron, se krytë ma do dhe balë ma. U bo, o bekem. U bo, o bekem. Besa e merituva. Festi! Qaj ka dëmbre? Dishtë është me puthër bëkim. Ti! Ik! Ku? Ku? Po ti am them, ik o bëkim. Ma e thash ik mësë më puthë. Po si vlat kon mo bëkim. Aha, vlat. Qa bo ishe këtu? U bekim, a ki ku më ndëgju se kretë këmë t'i kazu, fije për te. Falë. Ves, a me hep lijem ti. Falë, tonë, këmë t'i thonë. Falë. Hej, bekim!
tjera! Jasht, jasht, vet kesh të dal, na fel një shoqe jasht, se sa për indikacion e duaj e do sido, as i kshanetu, as as një minut, bile, bile! Ti? Fejka. Qka fejka? Fejka? 2000 by. Qka fejka 2000 by? Qka? Dyshimtari mbrojtën. Yes, s'kosht, bëllu bëmë më bëkim, s'kosht. Jo, mire ka, jo, mire ka, jo, fetohu mire ka, jo, ti mire ki. Mire ka se nuk ka më shëha, është koha, kardër koha të ngriti zërin arqyjesës. Si me, jo vetë mund, të gjithë të ngrisim zërin arqyjes, ku janë të drejta tona, ku është ndinjiteti, ku dhuna jo ndaj familjes. Po, sharon, është që po dojmë më në që në gjykatë speciale. E mu? Dhone, po du më ardhë bëkim. Ha? Festi? Festi para më në kur ta qenim sportalin, edhe aty titullimet më daja me pepet pembe të shkrujt Saranda në gjikatën esenciale, dhona aty një selfie me gjikatën, kështë që një me buz, ha? Festi, hajde, ikim se janë nisi mjë gjuhë e kërësia mbrana, se së fysim një bakë për kipon gotu dhe ja! Qka ke të thonë për ta? Kesh të i thonë, bekim, si më nërshka të livrit, ata që dhe tonë me lëgjimit. Të rej për e të tërës, falë, qka ke të thonë? Po kesh të i thonë që fejka është 2000 by, dyshmitar i mbrojtën. Ku është e qenë? Si pas koordinantave të mija, subjekti është e lokali i Arhunit. Shë Arhuni? Arhuni, aji i tash, aji... Cile? Pëllombi. Hajde me mu. Ha, be Saran. Qa boni, bikim? Shumë. A kalu e gërsira, o bikim? Qysh? E gërsira, ka kalu e bot ashti si që një bot që i thit dy nana, o bikim? Ara, be shtan. Qa i ka dan, Saran? Euro, bikim. Euro, se po më vinë mi pagu njës për më boni skandaloze. Për sportal, për bikim? Ha, për cilt njës, për Saron. Për vetën time personale, se e vendosa vish për veti, du me shkru në sportal, edhe kur dela aty sportali Sarozi Express.net, aty ki titu i ta din me pëmbe, edhe për shalën parem në e titullin aty kur të qëtë, ja, si Saron da blin djath, edhe aty më fatë të më po adin, unë të e provu djathin, kështë. E festi i bom foto, se qashtu u morën vesh, ma sani, ja se qëfar i tha bekimi Sarandës në veshin e sajtë, majt, që mishti njës aty me po adhe me prek, qaj ka thonë veshin e majt, adin nuk on njësoj, edhe ma sani, ja se si Saranda e gjërë, i gërcirën bekimit nga thellë dhe të tila gjëra, dhe qa mi mjetet. A jam bolë? Mjaftoj në bekim, për sot. Ka që ta? Putzaranda, bikim! Mire, që të mene isha me bun, dhe që pak, mene isha. Që të mene isha? Që? Nëskaj? Juve? Nësë do të në taksuj këto. Vaqe, që vret, që do posht, menesha me bojt dera njëre, ku jim ku dalin njështë. Që do anash, menesha me bojt një fontan, pësë nësë me bojt fontan? Po dhe fontan me tomel. Jo, fontan me uj, jo me tomel, që është me tomel? Po dhe, me uj. Pi fontanës tani që të mu lidhë, që të e kom bo një farë bashkë që njëre, që të gjithë brim, pëse jo thash me mjëllë mjetra bre, a dyso mirë po shkojnë po shritën mjetra të këna që njështë? Po dhe po edhe hi tha bënë se hanë pitën. Ku shë e hanë? Be hanë feka, kompania, jo, na e homë. Ma ne bënë edhe hi tha gjithë, që shë dush, bënë, që shë di për qenë? Juve po menej. Ka mora valzim këtë. Kjo, valzimi ma i forë që ke bujt me pone e ti. Valzim e komoranit. Ja, vja kesh kjo valzim kontemporan, ka një nivell është me... Qa t'kam zhe qysh valzim? Hajde. Dhe e vire? Hajde. Hajde. Me mua? Po, unë me ty të mi. Hajde. Pora? Bara. Napa? Napa. Pora, bravo. Napa? E, qa këshë me thonë ti, Diana?
Qa kështë me thonë ti, për shemëll, me bo dyqysh, si me dyqysh, me mujtë, qëshëm qësh, me bo adin dyqysh, si me qyshe. Qysh. Bile në vend, në kësha bo dyqyshe, që të në skajt të qyshe. Dyqysh. Qysh, qysh me qyshet. Qysh, pa, qysh lidhet me kjo me qyshet? Qysh. Qëta është ka dhe qysh? Vetin që është një fjallë popullore e urtë që thonë, po thëmë thash... Ja. Ja dhe, se pas ke ditë. Tash, rëtullohu. Kështo. Bravo, tash rëtullohu, pe. Kështo, kështo. Oj, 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 oj. O, tha, tha, jemi së tash vesh për mujtë, më puthë. Këmëre, qysh më puthëm? Hajde, një putje kontemporane. Kontemporane. Ata, më shëllin sytë me më vëmë ajtë. Më shëllin sytë, hajde. Jo, shperi. Jo, e me mujtë të qysh me nëzonë që thojnë e nëzënë në qësh, a keni? Në nëzënë në qësh, qësh, që nëzënë, qësh, qësh. Kom përdo me nëzënë qësh, bre? O, që për këtë putë kontemporane, a? Qësh, e më lepste, o! Oh! Ndrojmë, bre? Me njerë. Ha. Që të manë fërdirë. Mi. Se, e, di se dhe unë e mirëna me kam kum kriju shumë, do më thonë, kum pasë shumë projekte me instalime, kum bo shumë. Unë e nonën e kom në Gjermani, këtu e kom nonën, vetëm kom në Gjermani. E po thëm, thash Fiona e ditë në Gjermani këj profesionë jëtë shumë përparan, që përparojnë fotograf, atje, i kom po dhe vetë, ka fotografojnë, me zëgje, me kafshë, këtë i fotografojnë. Pas një vitet e arta, ku e pa ta bo një farë transferin në kolegjën Univerzum, po shkova manim në Manchester, pa ta... Bëllaj ma shumë aty e më konë, po... Ajdim bre që me bu bre, me t'kop, ajdim bre që kri qelë të rujki, tu ka që rrejda një ka një bre ti hiki, bre me hitha bet njeki bre di një shpi bre t'njeki! Edhe, adin, une i kom letrat, edhe shumë let i kështë bu, edhe ti i kështë bu i letrat. Ajdim! Flak t'ket një bre në qela? Dit bet rruj bre, kit kom let t'rruj, cula kit t'rruj! Uj, pa që zedi a puhtu mbre! Kokoqe! A kokoqe? A, po që ishë shtira? Ooooo! Që kino në gishta? Më bithej! Gishta ta? Ta me men! Ooooo! Kërë, ti bona? Jo, gishta! O, ku! Ooooo! Hajnë të rojmë! Gjithë që shatë! Hajde! A po pusëm! Që përto? Shi, i këta. Tabinat! Kisha qu mërë qajni të bëktu? Qëtu i këni zjetë me flajta? Qu! O, bo, bra! Qu, qu! Bo, bra, bra, pështë e poshë! Bo, bra, bra! E, kujdes me fjallurin! A di që ju arrestoj, a ti arrestoj që? Qu, o, bo, bra, i kombit shqiptar! O, Skender B! O, Bob, o, qërë! Se paske harru! Valla t'ka dhon ka qanë në ato në të mërdhim, bili! Ku me të në ato ninjat, be? Cët ninja, feta? Ninja, be kem... Feka, i ka angazhu të ninja, në kanë këputu në arrejmë, muhe shansi qërë, e pesh fa gjithë, këtas që... Andër ke po, Labinat, andër. Nuk shumë bërë andër, ole? Bërë brema! Fale, që ka një të bëktu? Feka, në ka morë argate, unë dasha minimu këti për i dare, o bekim. Që, argat feke sa? Argetër të djallit! Po, do të me bëti shka, o bekim, se do të me hongër di shka, ka? E do t'ina imbo punan për atë feke na? Jëme, qëfar, kur, heq, kur jo, veç menageri këtina, se jo. O do bëhës që shkeme dhe me kua? Do më njëse, po a do bëhët, as do bëhët, se pjose? Do bëhët, mos qaj kohën një mund aty. E, hajtë një këtu. Po ku jel maj mori u mërë, u bekim? Kik. Po qapa me bekë se gjithë. Që
kemi o beki mua. Iqo, niqo, niqo. Nikim, që sa kështë të thirë në telefon, pasha... Afrano, afrano është. Që që, unë t'ja frajo. Hajde. Afrano. Ha? Bekim, s'ti ja edhe në që lomi e ka gjujt. Lugën tavan e ka gjujt. Qysh? Kanë rru jetë, Bekim. A, zotit lash nash. Zotit lash nash. Kur shish nash. Zotit lash nash. Zotit lash nash. Zotit lash nash. Zotit lash nash. Fek, na kem edhe para ditë. Zotit lash nash. Zotit lash nash. Zotit lash nash. Zotit lash nash. Bësu mërzit. Ate, që s'kani lanë? Da. Vështë kanë një. Hajde, Bekim. Hajde, Bekim, kërë të vanë. Hajde, Bekim. Gjik për si të konë. Gua, mrat, se u te. Maj mua. Fek. A u lodhë, Bekim? Ja, ja. Pasha ish në të lomë. Ka zovat që jo dek lomë, jo, Bekim? Po, të lomë, shë nëshë, shë nëshë, shë nëshë, shë nëshë. Në kalon keqë, unë i gjurë, juri është i papunë, katastrofë që bilë dhe ministrë. O, ministrë! Hedi këto? E cë këtë të dole. Shakin që të gjepë, ministrë? Jo, Bekim, merë ja letërën. Që qitë letër, dhe kemë mështime në shkru. Që dy vjetë të umunu me mështime në shkru. Une, nipi i nipit, kunder matë madhit në ven, kunder Bekim Qurrit, që e kem patriotin matë madhit në ven, po kur jam? Që jam arru leftyën familjes të më, o, Bekim, o! Ministë, ti e kështi fejken kunder me dëshmitara? O, qërë të betohem, ja se jam bërë ashtë të lëkurë, papu, pasë që nuk e kam... Po më pëlqen ideja. Ha? Po më pëlqen ideja. Pëlqen ideja. Nashtë, le të dalin fjallë, le të dalin fjallë. Bekimin për marrën gjykatë speciale. Nash, le t'lasin auto. Bekim për kështu borxhin e ma patriot? Po, po. Valoj. Fik, paret, borxhin s'ma këtheve. A, s'ka, Bekim, se ka fokë të rastë të dik, a se gja ta dik. Zoti lash nash. Zoti lash nash. Zoti lash nash. Zoti lash nash. Bekim, asni kasive s'ta kom. Vesh lëkhalin, që do në merre, që do në menager buh, na. Për menojnë. U bo, Bekim! Ja, ja. Shifti. Nik. Kuri ka zepëtën? Kuri ka sej. Ei, shko të punë mati qanë. Rad! Gjallë jërë! Papa e ti! Ej, edhe këto andra kasë qojnë. Shlamin andër. Rahmet shpirti. Rahmet shpirti. Qa thëjke? O, qa thëjke mës vetë. Thëjke, Orhan, eja, eja. E pyte, ku i kalun ato? Po, lebre, bab, ku pata vaktune. Me pyte për ato. A i veshëm thëjke, eja, eja, edhe u zgërdhike. Ashtë. Edhe për ato jemi marrë vesh, mës mi prek derin ditë zeza. Ato t'lamit po t'ves. Jo, për ato s'u m'karon me rola për t'kallëse drejtë. Af! Ej! Shere t'lek! Shere, qysh? Prit, prit, ajne moment, ajne moment, ajne moment. Shere? Lek! Seret lek! Gëshuar! Seret lek? Gëshuar! X, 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 X,
uno pot kivano. Neve shqiptarve na vjen fortinati me na ngustezë ta morëm. Hungry, hungry. Hajt. X, X. X. Kësuar. Kësuar. Mire bojë djali jem. Na shqiptar të kena mërzi me na ngustezët. Bash, valla. Për qika tezës nuk na vjen fortinati, po për tezë plasëm. Po. Ku pa prej natit. Hajde t'i shkon fetohi. Një me hardalli ga 3 metra edhe ajte. Unë ka les bre plasa! Qështu e kanë bo dhe Skënderbeu, trav ti. Shqiptaro, kona jo ma gar. Hamza, ku shri ti? Po dhe me thonë, si kjo puna e... Fekës që në e ziti këtë fa puna, ha? Qashtu bishka? Bishka, nuk pëndi vetën mirë. Orhan djali jem, nëse mbon vaki diçka, amanet po talo, eshnat më mi këthyve në të dhej. Jeme ba, për pun të eshnave nuk ka fërët problem, se t'ishti në gjertë këmishës dhe t'i qajtis, në zen vend shumë. Ma no, pa lepe se që 30 vjetë ja kenis podes, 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 po koncentrohu mo! Vjen pranvera, vjen pranvera, ti më pritoj në ne. Osa shumë pas ka të ri, i kam shtim hapson. Mos e qaj veç, halin tim, oje njera nane, se jam e prindin unë këtu, na kam shtim hapson. Radio njem. Pane, gjama, që po qërun që atje bre? Aty për shkërëgun sabit. 1982. Agim Fatmir, Fikrim 2002. Fikrim 2003, Fikrim 2004. Luja Fikrim, e adem dhe maç. Shkëru një ati kena të shkëru me me gjak. Orhan, Orhan, e këtu? Ue, lam. Lam për shkëru. Lam? Or lam. Orlam, pa se ka po se jam një Orlam? Pa për nashta, o koni Shqipnis. Orlami, ku do shkoshti? Më jeb foristratën, ja tre lehtë. Bala je magor, bala je magor. Magor, magor, po... E, mërën hanë tjoni jem. Shqiptart, dajmë, jën deshde për burgje, për patriotizëm. Vjen pranvera, vjen pranvera. Tezja! Tezja! Nuk jam tezja jote, Magar! Hajde në ma shpice me nëzirë shina me flejt, hajde qështë! Magar! Ue, burë ku pa të shkurtaj ka! Tash? Ha? Të burt, gajtë të burt! Të burt? Ha. Hajtë. Ja vëlla se spi grahi, hajde qu! Qu! Ja, ja, kinzim! Ja. Këtë dëme i lajshit kun! Hec! Hajtë! Hec! Stoj! Ne mordaj! Mare po është zohë ti dajtë! Nemoj da prilazish ka ti kashem! Kuku, avne, në pas kam pushtu prap? Po kërë kush dreqen është tash se? Kjo? Ue! Lami, rahmeti pas shpirti. Qfar Lami, mare? Lami kun maj gjatë, maj gjone, maj madhe, ti do ka mos vetë? A mrenëm të molla kuqen? Par molla e kuqe, djali jem. Halojemi shumë a di, këqër për para. Oh, he?
Lami, mare! O e kom dit me që kësë gjun sakicën mollën lugën në tavan të ploqa. Qfar lami, mare, bagar? Qërë mirë në hëngër dreqi? Pa, qfar dreqi kë? O prind, o prinduc, o i luqk. Kë ku ka një kashore dreq të asakatej. Po, po një kashore, po këta të vësrit, shërën e kanë të madhë. E di qka? Rinë ju këtu. Po shkrujmë po flasë me to. Trimo, po t'kallëzaj. Flijot, për qëfar do qështi? Stoj, ta bo! Stoj, në më të prilazish! Stoj! Po mos bog, brate! Ne seri! Ko si ti? Miladen? A je ti? Jesam, po... Avni? Avnija? Jesi to ti, Avnija? Vet! Që të mire kem na bubajt, të zjagane. Ka të shkoj me plasoj më ka një. Po, po, si lopa baglën. Shetit. Një ma dhe më vogë jam, një me të nudhe. A mund të shpëna gjithë qarën? Po, qësh nuk po gjithë qare, bladini për avni bubicin. Unuka, ka ko besh, a? Me miladinin, që mi ljue bashkë futbal, malishganë. Malishgan? Nuk thash Matiqan, po thash Malishgan. Unë edhe Miladini imi konë si vokri me Batrovicin. Kosh janë vokre Batrovici, jo vla? Batrovicin për një. Po që të vokrin s'kom një kur për ta.